takon, po që e thot dhe Odiri, në lidhje me krimet zjedhore. Po të adresojmë problemet e pa barazis dhe pa drejtësis që ka sistemi zjedhor. Praktikisht të merim edhe me, vendimet e gjykatës kushtetuese. Ju e keni dëgjuar për ato mm-hmm. vendime. Po votën e diasporës. A e dini që sot qeveria ka regjistruar duke i filtruar ata që ka dashur ajo. Po sigurisht. Ka shkuar e ka përzgjedhur ajo në diasporë nëpërmjet këtyre që nga miliona shqiptar janë përzgjedhur 20,000 të preferuarit. Më pak 18,000. Po, janë mjaftueshëm që të përmbysin hersin e çdo qarku. Me 1500 vota mesatarja në qark, përmbyset, prishet për logaritja. Pra, janë filtruar në mënyrë që nëse do të vote vetëm ta 18,000, të dëmtohet rezultati, po që mund ndodhi, kjo mund të shkatëroj besimin e publikut ke një drejtë e madhe kushtetuese që po mohohet 1 milion e gjysmë zgjedhësve që jetojnë në diasporë, në mos janë më tepër. Shifrat e censusit janë të frikshme, se sa njerëz janë jashtë, po ata kanë ikur me gjithë drejtë e tyre të votës. Po mirë, çështje tjetër, ne e dim shumë mirë shitblerjen e votës, që është vepër penale korrupsion, kështu thot kodi penal. To. Po ka një gjë dhe më të keqe, që është më e rëndë se kjo, që është e blerja e të drejtës votës, të ja para, ma dhe të kështënoj, po që ndrosh në shpi, mos të vishë votosh, sepse ajo është anullimi më i sigur të sa blerja me para, se nuk i dihet. Apo treni bulgarë. Ato janë, ajo është më pak, treni bulgar është, po themi, rrëzja më rrëzë më sporadike. Treni bulgar është për ekspertët, zotë i Bashë. Po, është ajo që meret një flet e fut të parashënuar atjerë. Por, ajo që është më masive, dhe që kemi parë masivisht, ka dhe raporte është pagojnë njerëzit dhe kërcënohen që mos dalin të votojnë. Dhe përgjithsisht ata janë të opozitës, absolutisht tani kjo, pra do të them shkurt këtë pjesë, kush është propozimi jonë? Është votimi i detyrueshëm. E ka varianti belg. E ka Greqia, e ka Australia. Madje në Australi personazhe politike që kanë ardhur dhe kanë referuar si rast, thonë që ishte zgjidhja që patëm sepse edhe atje nga, po themi, blobet caktura bieshin vota në moment caktuar dhe njerëzit nuk dinin votonin. Pra, ishte parë si zgjidhje, ishte vendosur, kishte funksionuar. Ka ardhur koha në Shqipëri. Një tjetër kohë që ka ardhur në Shqipëri, zoti Blukbash.